بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بلازني تمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sonte jemi në një natë, pra ditë e diellë, jemi në qytetin e Göteborgit në Suedi. Përndryshe, tash 3-4 ditë këtu me disa vllazën, për disa aktivitete që kemi pasur, e lusim Allahun Xhalla Xhelaluhu që të kenë qenë të bereqetshme, e inshallah ta'ala vazhdojmë edhe më tej. Sonte kemi përndryshe një ders me disa vllazën të gurbet gji, që të flasim për të mirat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj fillimisht themi elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Do të flasim sonte inshallah ta'ala rreth ajetit kuranor: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. بانت فيال نايت كورانور بر برشيتي فيال برشيت أم فيال عرابة ناس نجوم تيتر نوك بر كفهت ترمي برشيت برشيتي ثين عربيشت نايثين برشيت Serbisht i thëjnë bereqet, turqe i thëjnë bereqet, anglisht i thëjnë bereqet, nuk është fjalë që përkthehet në tjetër gjuhë. Edhe pse ne i thëjmë me që, ajo është me ke, bereke, bereke. Fjala bereke, thot një prej djetarve të gjuhës arabe, bereke do më thanë që ndrushmëria e khajrit Allahut subhanahu wa ta'ala, që ndrushmëria e khajrit që vjen prej Allahut në diçka, ajo është bereke. Khajri i Allahut po qëndron të dikush vazhdimisht, ajo është bereke. Pra bereke, apo bereqetin a që i thejmë, mundet me konë pak, por vazhdon pa ndërprej. Mundet me kenë edhe shumë, ajo banë dobi të madhe. E prej fryteve më të mëdha, prej fryteve, rezultateve më të mëdha të bereqetit, në kreta qështjet, ashtë që t'janë në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, të shpenzohen fi ta'ati Allahi subhanahu wa ta'ala, në adhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala. Në ajetin kuranor, me të cilin dhe të fillojmë këtë fjalë të santit, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى Allahu Jalla Jalalu në suretul Araf në ajetin 96, pëthat, Walau anna ahle l'kura amenu, po që se populli ahle l'kura banorët e këti fshatin, banorët vend banorët e këti populli. Walau anna ahle l'kura amenu, po që se populli këti vendit të kishin besu, kishin bo musliman, amenu, وَتَّقَوْ e jo vetëm të kishin besu, وَتَّقَوْ edhe të kishin pas frigën e Allahut subhanahu wa ta'ala, taqwa të kishin pas. Çka do të thonë amenu وَتَّقَوْ, të kishin prum besim në Allahun subhanahu wa ta'ala edhe të kishin pas frigën. E definicioni i frigës çka është? Me i krye obligimet Allahut që ka urdhnuar, duke filluar prej fjalës la ilaha illallah, i cili janë çelësi i xhenetit. Pastaj, 5 vakët namazi, 5 vakët namazi, dhënia e zekatit, agjerimi i muajit Ramazanit, haxhillëku, respekti i babës e i nanës, nderimi i gruas, edukimi e vlatëve, bamirësia ndaj fqinjeve, farefisit dhe më gjerë. Kjo është takva. E Allahu subhanahu wa ta'ala për këtë e pëthët, walau anna ahla al-qura, po që se, popli i këti vendit, amenu, të besoj, what të kau, dhe të kenë frigen, këtë takuat e cilën e spjeguam, le fetahna alejhim,
do t'jau hapshim, do t'jau qelshim atyne bereketin mine sema, berekete prej qelit. Sepse bereketi vjen prej qelit, shivi vjen prej qelit, rizki vjen prej qelit. Allahu subhanahu wa ta'ala e qon. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء دوت يو تشيلشم بركات تشيلشم بري تشيلي والأرض هذا بري توكس بري تشيلي الله سبحانه وتعالى اتشان شيو بري توكس ابين بركات بيمت ولكن كذبوا فلت برني بوبل تتسيلت Pas ju ka ardhë bereqeti, kërdhëvu, i kanë injorua nimetet e Allahut. I kanë injorua, si kur ata të cilët thonim një fjalë të keqe, na ja marim Allahut rizkun me zër. Kjo është injorim. Në vend se me e falenderu Allahun për të mirat që ne i ka falë, ata harrojnë falenderimin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Walakin kërdhëvu. E kur kanë gënyu edhe injoru nimetet e Allahut, فأخذناهم بما كانوا يكسبون أتهر إكمي دنوار أتا برشكا برسبب بونوة تكشية متسيدة ينمار نوان ستفالندرين اللهم بر نيمتة تميرة أتا إكان إنيرو نيمتة إكان بو كفر نيمتة الله جل جلاله اللهم وكمار أت نيمتة برا فيالة بركة مصباري بفولين بر فيالة بركة Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetin tjetër pëthët Kitabun për librin e Kur'anin pëthët Kitabun enzelnahu ilejke Liber këta të cilët ty të shpallëm o Muhammed Enzelnahu ilejke Mubarekun Ashtë i bekuar Kitabun enzelnahu ilejke Mubarekun, i bekuar Li e debberu Qka është libri i bekuam li e debberu Më u menduën te Me filluë për shemëll Bismillahirrahmanirrahim Qka do më thonë Pas taj më kujtua qka do më thonë Elhamdu lillahi rabbil alemin Ar-Rahman, Ar-Rahim. Që këtu është interesant pak më kujtu o vlëzni. Elhamdu, lavdi qoftë për Allahun, i cili është mbikëqyrësi dhe zoti i gjithë botrave. Zoti i gjithë botrave. A i kujdeset për gjitha krijesat. Kanë thonë ata dushman të dinit islam, armiq të fes islame, për Kur'anin, gjoja Kur'ani është dhe për Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Po të ishte Kur'ani vepër e Muhammedit, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam do të vinë të emnin e vetë aty, autori i librit Muhammed i biri Abdullahit. A si kini pasë cili që e parë një punë, të vend emnin e vetë. Këtu në librin që është shpallur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, fjala e parë mas Bismillahirrahmanirrahim, është lavdi qoftë për Allahun, Zoti i gjithë botrave. Çka do të thonë Zoti i gjithë botrave? Jo vetëm Zoti, vetëm Allah Zoti kështu. Jo, ai që kujdeset. Që nuk i lën pa për kujdesje të gjitha krijesat. Bubrecit ja çon rrezikun. Flutrës ja çon rrezikun. Njerit ja ka çon rrezikun. Kafshës ja çon rrezikun. Insekteve ja çon rrezikun. Peshkuve ja çon rrezikun. Grimcat më të vogla të cilat janë të krijuara me shpirt, Allahu subhanahu wa ta'ala u aqon rizkët. Pra ne është fjala Elhamdulillahi Rabbil Alemin. E Kurani për thët, Kitabun, enzelnahu i lejke mubarek. Këtë liber për të shpallin ty është i bekuar, li e debberu. Me menua Kurani, qka për thët? Li e debberu ajatihi. Në ajetet e shpallura, zbritura. Waljet edhe kërë. Edhe le të i kujtohet qka me menue, qka me punue. Waljet edhe kërë ulul elbab. Ata që janë të mequr.
Ata që janë të mençur, se jo gjithkush, volje dëbë, volje të dhekëre, ulul elbab. Të dëbër, mu kujtua dhe mu mëndua në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe në atën që ka Allahu subhanahu wa ta'ala kërkon prej neve mu mëndua. Për shemëll, në kryesat e qilnëve dhe të tokës. Allahu subhanahu wa ta'ala thët në Kur'an, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la'ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi wa thayn rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adhaban nar. Transmetohet për kët ajet kuranor, transmetohet për kët ajet kuranor se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka qenë të Aisha, të gruja Aisha radiallahu anha, pra nona jonë nderit, që më së harroj të dhe theksoj, se gratë e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam janë nona tona, maj në argument nga Kurani famlart, prej surës El Ahzab, wa ezvajuhu ummahatuhum, që do më thonë, dhe gratë e Muhammedit alayhi salatu wa salam janë nënët e tyre. Pra, Khatijja është nëna jam, edhe të gjithë gratë e Resulullahit janë nënët tona. Nëna nderi, të cilat mas Resulullahit sallallahu alayhi wa salam, sa tjetë kjo botë më pas kënë gjallë, as kush s'ka të drejtë me i martua me i vuni qa, nga sa ato konsiderohen nënët tona. Jo si kur që konsideroj një botë shqiptare të cilët thënë për Gonxhë Bojagjiun sa aja është nëna e shqiptarëve, nëna Tereza. Jo, ajo ka qenë një misionare e krishtenizmit, ajo nuk është nëna jona. Nëna janë, nëna tona janë gratë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, të cilat ka argumentuar Kurani famlart prej surës El Ahzab wa ezvajuhu ummahatuhum. Çka ishte fjala që hynë në këtë fjalë? Së ndoshta mos kalova pak prej diçka në diçka tjetër. Jo, më një herë po hinë rëndë. Ishte pejgamberit e Aisha radiallahu anha. Edhe i tha, oj Aisha, a më falë sonë të natën, shiko pejgamberi gruës që i ka thonë, oj Aisha, a po më falë sonë të natën, mësë më fjetë më t'ju në rjërgon. Përse ja Resulallah? Tha duhet të qonë atë bëj ibadet, të falem. Dëshira ima është të falem, në dhomën e Aishës. Aisha radiallahu anha për i thët, ja Resulallah, unë ty e të dua shumë. Inshallah dhe na dojmë e duham shumë Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam. Resulullahin duhet me e dasht ma shumë se babën dhe se nanën dhe se gruën dhe se evladin aleyhi salatu wasallam. Nëse nuk e duam Resulullahin ma shumë se qëta që i përmenda, atëherë besimi i janë është i mangët, i zbrazët. Duhet më prodhua ma shumë besim i manë në Allahën subhanu vë ta'ala, për me edasht pejgamberin Muhammed aleyhi salatu vë salam, ma shumë se babën dhe se nanën. Aleyhi salatu vë salam. Aisha si tha, Aisha, apo ma falë natën. Hakën tantë ma falë mu, të përthonë së po flamit. Aisha i tha këto fjalë, ngo në mirdhje. Ja Resulallah, unë ty të dua. Aisha i thët burit, unë ty të dua edhe dëshiren tënde të dua. Plëtso ti dëshiren tënde me qka ki me plëtsua. Qëfar ndodhje djemë, o vlazem? Doli pejgamberi nga Jërgani, ku ishte shtrish, me fjetë, doli mori abdes, kisha ty një ene, një kofë, në themë sot, një kofë, një enë, me ujë, mori abdes, edhe fali me reqatët e gjata, edhe majetët e gjata, atë natë. Mori edhe fali namaz për tërë natën, deri kur lexoj muezzini, apo kur këndoj muezzini, ezanin e sabahit. Qëfar ndodhi atë natë? Allahu subhanahu wa ta'ala i ashpalli ajetin kuranor, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la'ayatin li ulil albab. Ja shpalli kët ajet kuranor i cili bën fjal në krijesat e Allahut subhanahu wa ta'ala, në krijimin e qiell dhe në tokës,
اذ فطروا بربنا الله هنا كمسو مثلا نيفكشتو ربنا او زوتيون ما خلقت هذا باطلا تي بركوت كوت باني فلير سك كريوكت سبحانك فقنا عذاب النار الا تمذروار يتي يا ربي نشبتو بري دنيميت الله كتو ايته قرانور زبريتن تك بيغمبري نظامن عائشه رضي الله عنها تك بيغمبري نظامن عائشه والله كوش زجات جوهن e fol diçka kundër Aisha, si kur që folin shitët, kundër Aisha radiallahu anha, a i ngel pa din pa iman. Se e kundërshton drejt për drejt fjallën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Atëherë pejgamberi tha një fjallë më rëndësi të madhe për këtë natë, tha vallahi kush shikon në krijimin e qiellit dhe të tokës, edhe nuk kujtohet në tohë se qëfar ka kryuar Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuku për ta, në them popullor që, kuku për ta, mjerë për ta, qëfar ka me ndodhë. Inshallah dhe na kujtohemi për të mirat e Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Shikonim bjesh këtë vlazën, malin e naltë. Allahu që ka falë. Ju e dini të gjithë se peshat e ronda jenë poshtë, peshat e lejta jenë naltë. Si ka mundësi uji prej poshtë me shkull majet bjeshkës, majet malit? Qëfar pumpe ka, kër shkësht majet malit nëllë, atje uji kullon, kroni kullon. Qëfar shtypje ka, kush e jep këtë shtypje? Një uji i kulluar në majet, zaten ujnët më të mira, merën prej majeve të maleve, nuk merën prej detneve. Apo në kuptoni? Ose, shikoni pëmën saj në alta pëma. Qëfar shtypje i pët langut që të shkoje në majet pëmës atje edhe të ju shqeje të gjitha deket? Ta bonja atje hurmat. Keni pa hurmën që shbohet në alta, saj në alta. Ose keni pa atë kukus, arën e indis, kukusi. Kukus nusi, e shkjetaj. Gjitha jo, e madhe, aq në alta. Ajo shumë naltë është, nuk shkohet, shumë vë më vështërsi hypët për me vjelet përmë. Ta është kanë bonë kësi farshporta me makina, dirin naltë me e qua. Theshin për pare i këmë dëgjua disa, që shumë ledhin kokosnusin, e marin një majmune, e rejhin këposhtë, i avezin disa shuplaka, lapada, palapada, a i nervozohet e i ngjitët ati drunit, si majmune i shvinjitët, brrrr, shkën ati naltë, shka banë, për nervave, kap kokosnuse, bëme, kap e bëme dhe e vjetë kokosnuse. Do kom dëgjuës, e sa është e vërtet, se njerëzit për me vjelë ato, kanë pasë si kur kanopë për me hypë këtal për pjetë me vjelë atë pëmë. Kush ja qoj pumë për nësaj pëmë ose ati drunit, me ishqyë kokosnusin ose hurman. Ose pëmët tjere, ose këto që për i hamë na para veti, që obonë në një rem, të drunit, kush ja që i kësaj, subhane ke jarab, subhane Allah, mu menu, o vla, merë një kvadrat me dhe, një kvadrat me dhe, një metre me një metre, një kubik dhe, që t'ju është bo molla, ambërsin tjetër dhe shije tjetër, aty është bo banani, është bo me shije tjetër me ambërsin tjetër, është bo kivi, ambërsin tjetër, vitamin tjetër, është bon hudra, proteine tjera jo vitamine, është bon qepa, është bon speci, është bon domatja, është bon patatja, është bon dhe droga, ama dhe është bon marlboro, edhe dohani, prej një kupik dhe, prej një meter katëror dhe, apo një kub dhe, e të odhë që një kub, prej që ati kubit, ju s'ka bima in wahid, që të gjitha ujitën prej një ujit, mërë atë dheun, edhe në rrë dhe shtrydhe, dhe, a mu shpjanë zjerë sheqerin që e ka bëstani, shalqini. Mërë pak dhej, kërko, s'ka bërë sheqerin të. Mërë një spec që djek feferane spec, kur të hash mend t'i qetë, mërë pak dhej, s'po djek për dhej, ku e mori këtë gjithë këtë? Ajo drënda fila atë njërën e kuqe, ku e mori këtë njërë këto, ja rabi? Ose sa njërët ka në fryta në pëmë, a zduhet mu kujtu o blazëna?
apo me thonë si kur që thojnë materialistat e ateistat e qufarët e këti zemanit prej nënës natyrë. Shka në kje nënë natyrë? Jarap. Oj nënë natyrë. E këtë nënën natyrë kështë të kishë kryuve. Ose nënën tënde që të kalinë ti e së pëdishë me menu, kështë të kishë kryuve. Ani lirisht qeshë, nëse nuk është për mështu qeshë. O Zotë, kush e ka kriju këtë tokë? Ja, Rabbena, ma khalak të hadhe batila, Subhanek e fëkina dhe abënar. Subhanek, shiko Allah, që në kam su më tha? Subhanek, i lartë madhruar jeti, ja Rabbi, dhe i pavëti të meta jeti, ja Rabbi, i plot jeti, ja Rabbi. Vazhdojmë të poshë, vlasë. Nimetet e Allahut subhanahu wa ta'ala, bereqetin, kërkush nuk mundet një enjit. Bereqeti është një sekret, një mshëftësi, si kur që u thash në fillim të fjales, është vetëm në gjuhën arabe, bereke. Edhe nuk përkthehet, kush do me kuptua, ne ta kuptuje bereke. Kurse definicionin e kësaj e theksova, si kur që thot një prej djetarve, thot bereke, dhe më thonë, Allahu Gjelle Gjellalu hu ja jep khajrit që Allahu esjel vazhdimësin të ti. Të ka ardhë një khajr, i ke ditë një metin e Allahu të ke falenderue, a i khajr është i vazhdushëm. Allahu Gjelle Gjellalu hu në edhe është vazhdimisht khajrin e kur mës në mungoft. Prandaj, o vlazni të mi, me folë për një metet e Allahu të subhanahu wa ta'ala, është shukër. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, et të hadduth bi ni'met illahi shukrun, me folë për nimeteve të Allahut është falenderim. Ti thuash falenderit, ja Rabbi, me atë falenderojmë që na këdhën këto të mira. Na thëmë qëto. Mirë po, me folë për to, Allahu Gjelle Gjellalu, që ka folë, që ka të regua, e na me i përmenda ato, është falenderim Allahut subhanu wa ta'ala. Shikone njerion. Një insan, si cilin e ta shikoj vetën. Një ushqime ha. Unë të haje ushqimin ma të dobet. Sikur na shqiptare, qëfar ushqimin kemi hangur gjithë, hanë e dan, buk, speca, gjiz, prëdhimet e qumë shqitomlit, pak kemi hangur se këtë si kanë pas, po që ato që i kanë hangur, që të gjithë e dini. Prej që ati ushqimit, trupi sa elemente ka, sa donë trupi. Ja, me vitamine, me proteina, unë zdi me i përmend, të gjëra shka i përmendin djetarët e diturisë shkencës njeriut, apo anatomisë njeriut, sa ka nevoj, qëfar longi ka syri? Për me vazhdua, është i njelëm për pak si me kryp. Qëfar longu ka hunda, pra që them qyrrana? Qëfar longi ka veshi? Qëfar longu ka goja, gjuha, se mu tërë gjuha, mu tërë langu në gojë, mësë me pas prej mrenda kanalet e cilit lagën gjuha, gjuha blokohët edhe t'i vdesish. Syri mbyllët, t'i qërohësh. Hunda mbyllët, mikrobët edhe mbyllën. Edhe, se cili send, mu kujtua një në zonin, a? T'juri kujtoj, një djetarë që ka neje mend me kujtua, se Allahu për thëtë në Kurani Kerim, vëfi enfusikum e felatu pësirun, ju të vetë vetin e juj asë për shikoni, a i për thëtë, qka me shikua në në vetin tonë? Thëtë shikoni e hundër, hundër. Në hund, jënë disa integralet mrendshme, qelia, të cilat funksionojnë në mënyrë automatike aty për aty. Edhe vetë Allahu i ka kurdisur më u shëndrua në klim të nxe dhe në klim të ftoft. Mushkënit, ju e dini paka shumë, e lypin ajrin nga jashtë në 37 gradë. Dhe marim frim, mushkënit e lypin 37 gradë. Verës kur bëhet 55 gradë, e ti marrish frimë,
كوش يجيب كليمن لاغن اير كونديشن كوش يبان مشكنيفه 37 غراد هوندا شفر كليم كاتي انتون شي يبان شتون شات شبيت شكيو انا هوندا هير سشتين شوم تفتير ose në vendet e ftofta ta marim edhe vendet tona prej ku jam jas janë të ftofta edhe këtu në Suedi jas ka kohëna të ftofta këtë vit na kemi pas edhe minus 20 në Kosovë sikur që keni ndëgjuar të gjithë çfarë ftofti të madh ose të marim një prej në Siberi ku jam minus 50 ai minus 50 hunda e ti çka duhet me bon për mi apru mushknive 37 gradë Prej minus 50, mos harroni. Qështë ju thonë aty në ne jemi mësu sërbisht, ju thonë griaqa. A i fjeli që nëzhen? Nëzhemje. Prej minus 50, që duhet me prunë mëshkni në plus 37. Kushe banë këto? Na. Kujto ju ti? Të dhe thuj në në natyrë. Thuj në në Shqipni, Jugu, ah, të keqen nëna, dhe të keqen gjithë familje. Jo, vla, musliman, këto Allahu Subhanehu wa Ta'ala e ba. Marre veshin këtë syrin edhe gojen. Goja langun të amër, syri langun të njelmët. Me janë ndrua, syri nuk she, formohet shëqerin ta. Edhe nuk shi. Goja mushet me, ne i them popullor që uj me kryp shlin, i them, bëhet këtë kryp të myt ujit duke pi. Ja Allah, shka ke bon jara? Këtu me sheqer, këtu me kryp, këtu me sheqer. Sepse lota është e njëllët. Ja Rabbi, ja Allah. Në hund, Allahu Gjelle Gjelalu hu ka falur edhe qime mrenda, edhe kulluësa, përveç asaj që ka folëm, plus langu, qyra që i thejmë na, që nëse jeton 60 vjetë, manen men, nëse jeton 60 vjetë, 30 kg pluhën ka thilë gjatë tërë ymërit. Për 60 vjetë. Studime janë këto, nuk janë hamendjet mijet, këto i kam ledzu unë. 30 kg pluhën, 30 ka thilë, Kuj ka që u? Gjdo herë, sa herë ka marë abdes, sa herë o pastruë, ka qitë jashtë, se 60 vjetë me zelë, ja? Por 60 vjetë, diku i duket shumë, ko kanë 30 kile plumën. Jo, jo, mësë që ditë një, se për javlo, si që ditë një javlo gariti unë për 60 vjetë, sa dohan pini, mësnaj. Jo, e dini unë për dohan, jam i vezvesel me gjlisë, mësë për përmen dohani. Shikoni që farë është puna. Ku shë pastron këtan që për 60 vjetë në banë 30 kg plumën. Po veshi, për me rujtur atë timponin e dëgjimit mranda, ka një langë, e kanë studiu djetarët, që a i langë ka erë aqë të keqe, që kur flenështi me fjetë ku me fjetëti në një livadë, asë një insekt nuk të hinë veshë. Pse? Ne veritet, ne thëmë popullor që gërditet, po i thëmë shqipë, Në veritet nga era e veshit, ati i flesh njerit në atë e vladin e kje duosha në kënina grua, në gruja nga te, i qera vesh zvjet. Pse o kufizuat në haturit, ja rabi? Për mua o kufizuat për insektet është i hapur ajo ere keqe. Ah, dishka tjetër. Ta është gjysores tha po folju në. Pse asë një herë dhamët e misë janë gjitën në caj gumës, krap. Ku po dina jo musjel mrena? Qo këtë gërbë qoatë fjale, qo këtë fjale, fulla arabë që se hangra, fulla shqipë se hangra, fulla sërbisht një fjale se hangra, të fulla shqipë nështë sërbisht e kësha hangra në fjale. Amo që se hangra, ja, po sërbisht i thëjnë gojës shumë interesant, usta. Sërbisht i thëjnë gojës usta jo goja. Nuk i hasanët ashtë, e mjeshtar ashtë. Kushe ka falë, në natyra? Ja Allahu Subhanehu wa Ta'ala. E kam ledzua dhe dishkat një djetarit shumë interesant, ka me ju pëlqyjë vëllahi. Dhe të marë kështu në praktik me dy gjone.
duart i kam të lamë se mora abdes, mas keni këtë përresish. Mullinat e dynjas, mullinin, a keni pa mullin që bluën. E tasha është mullini. Keni hinë mullin dhe shta. Kokrët e mullinit bjen pi për mi. Të një lenë këtë pak. E këtu në mullinit se keni hinë, a që ky silët, a që ky. Guri mullinit silët i përmishmi, manin mentë. Se e ma të shtypur kokrën e drithit, kalamoqin, grunin, elmin, ato qka ka me blua. Edhe cilat qëtë që. Të njeri, shko të njeri. Ti sadat më këshirë mua. Të njeri është dëshka kundër të. Qire? Cilat për fundshmja, për njëshmja? E kundër të dhe më thonë. Kur ka është cilat për bluan? E për fundshmja. Po me pas bot përmishmën. Ja, tërësit ishin dalashit, këshin bës vindë. E përfunçmja, edhe i bluën. Mja u qëhët përmishmën, qëret përmishmën, në fakt me levisit, edhe të zgëdhesht tani, tu e gra makines me bashtu, se si në bënë kështu, edhe ti e hasht dhe kënë me të një plepë. Jare, për qëka o kjo hikmet? Kjo hikmet e vlaznit e mi është, Allahu në Kur'an për e thët, lekat khalak në lë insane, pi ahsen e takvim, e kryua mjerju në formën më të përsosë. Subhan el Khalik, i lartë madhruari me sifate cilësit e plota, është ai që ka kryua mjerju në këtë formë. Pra, mas janë kjo formë, ai që ka kryua këtë përsosë shmëri, asë më litën levdat? Asë mëriton edhurim? Kush me mërit ishte adhuruar përveç Allahut Subhanu wa Ta'ala? Asë kush. Që kjo është dini jo. Pra ndi, të falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu për të mirat që ne i ka falë edhe në trup, edhe që po ushqehemi. Këto të mirat që po ushqehemi, sidomos sot në kohën e teknologjisë, kur përmes eksportit dhe importit, qka ka tash në Argentinë, kemi në Suedi, qka ka në Suedi, ka në Kosovë, qka ka në Kosovë, ka në Japoni, qka ka në Australi, ka në Kosovë. Do më thonë, këtë sendën tërë botën janë, ja Arabi, ja Allah. Kush i soli këto, kush i bani këto? Wallahi, Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe pse teknologjia bëhët që shbëhët, mos harroni dhe njëherë që do të hamë molla në prej prodhimit kinesit gjepiqenit, plastikës. Ose të skajt. Ja, ja, pëhemën, riski është për tokës, e këto gjerat tjera të cilat ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej punëve të dynjas, ju i dini mas miri se une. Ne i bëjmë punët, Allahu i jep riskë. Kja është që duhet me falenderuar, Allahu në Gjelle Gjelaluhu për të mirat të ne i ka thënë. Por nëse nuk e falenderojmë, Allahi ne i merë. Allahi në i mërë. Prendej për duhet të thëmë edhe pak mësim në këtë drejtim të bereqetit e me këta për e mbyllim që të kemi parasysh qka folëm sante, ishallah kemi pas hajrë në këtë mbramje. Me qenë se na me juve sante dhe të rrimë natë të fundit e nesër shihemi me gjemat të tjerë. Në tjetër vend, insha Allahu Ta'ala, ata kanë qërë nështë të kushë me ditë, nëse shkëm për Itali, më përsta insha Allah në Francë dhe në Zvicër, bi idhni lahi ta'ala. Qëka është kjo që përdu me i thonë juve, në mësim të bereqetit? Po thëtë Resulullahi sallallahu aleyhi vësallam, anë Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhu, kalë në nëbiju sallallahu aleyhi vësallam, el bereke ten zilu vësat të ta'am. Kur ta vini ushqimin me hangër, bereqeti zbjerë në mes të ushqimit. Manin me, vem ushqimin këtu, bereqeti bjerë në mes të ushqimit. E qka për thëtë pejgamberi? Fekulumin hafi tejhi, ola te kulumin vësati, hani prej rrethëve, mës hani prej mesit, të damtoni bereqetin, po hani prej, në shkëm tërë të mesit, po për mes, zatën kër të vem të psin në midis,
A ja nisim prej mesit me hangësh, ha? Vallahi kërkush sa edukat në është që me hangër prej mesit. Prandaj, e ham prej, që mos ta damtojmë bereqetin, në ham bereqeti zbjerë, në ham bereqeti zbjerë. Prej ku i bjerë, zbret, prej Allahut Gjelle Gjelaluhu. Po njeri ju ka njëherë bën tamah, lakmon, edhe nëzit shumë mesin, ashtu nuk banë. T'ju tham një fjalë të cilën nuk e kam dëgjuar prej dikuj kështu që e ka thonë, po unë po e tham. Me qenë se kemi lexuar do gjona, jemi mundu me i njofë do disa gjëra. Allah i në mësovë të kajrim edhe ma shumë edhe ma shumë. Allahu Gjelle Gjelaluhu, kur jo ka qua zemzemin Ismailit. E dini këtë rast. Nëna Ismailit, kush ke? Cila ke? Gruja Ibrahimit, a ke? Shupa të emni nëna Ismailit. Sara Hajeri. Hajeri. Në pa Hajeri, a pra. Nisti përzim, dy nëna me një fmi. Qka ka bo? Kur erdi uj i pëdel, uj i pëdel, bereqeti për zbret, Allahu i ka bon shpërthim, ka ardhë Gjibrili dhe ka bon shpërthimin e ujit me lëqja, Hajeri ka bo tamah, marak. Kur e ka po ujnë që pëdel shumë, vrull shumë, po buqet vrull shtu, tu menu ose më sponalët, ja ka vun gurzi të kolla, cik, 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 ta bonje, ta ruja, për më kuptoni. Po thotë pejgamberi jonë alejhi salatu wa salam, mos ta kish vun gurzit, Hajeri rrethe për çark ujt zemzemit, do të dilke lum deri në ditën e kiametit. Në ata shtona e be Hajeri, mos ta kish vun gurzit, ish vun i rek, li lum i ma. Mirë po kjo është, bi kader illahi subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj bereqetin, në shkem për rrethe i bje zbret, edhe vazhdojnë kështu bereqeti. Prandaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të hani, kur të shqeheni, ka urdhënuar gishtat me cilit ham, qëta gishtat janë tre me cilit ham, me qëta. Mas shumë ti, kur të ham, mas mami me i lipin. Po pse? Se në ta është bereqeti. Thot, in në kumla të dru në fi eji ta ami kumul bereke, ju nuk e dini se si ku është bereqeti. Edhe në hadithin e fundit për të cilin, me të cilin po e mbarem këtë ligjërata për këtë dërës të santëm, pëthët vë anë vahshijin radiallahu anhum, anëhu kalu, ja Resulallah, i kanë thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, inna ne akull, vë la ne shba, ne po hamë për spëngihemi, ne po hamë për spëngopemi, spëngihemi, kalë, fe leallekum të akullu në më të farrikin, ngonë e mirë që të vlazën, pëse spëngihemi, të ndasht të jeni të hangër një nga një. Mësoni e vlatë të shpijet e juja, jo me hangër një dhëmë të fjetë, jese një dhëmë kuzhinë, një qatin himje të banesë, jese një qëtua, një sopë miqëve atje, ja jo, hani pëthët, felalle kum të akullun, pëse spëngihemi, ka thonë ja Resulallah, ka thonë pejgamberi nështë të jeni duke hangër një nga një, qani. Po duhet me hangër bashkë, ka lunam, po vëllahi kështu po ha, atëherë ka urdu pejgamberi e thonë, feqtem ju ala ta amikum, mlidh një përrishqimin e ju, i kretë hali bashkë. A njeve mërtez, mlidh një përrishqimin, hani bashkë, vëdhë kërës më Allah alehi, e thoni bismillah kur të hani, ju bareku lekum fihi, Allah ja u qënë bereqetin që të në qeni të hangër. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala vlazen edhe ju që në ndëgjohet sonë të këtu, edhe kretë kush në ndëgjohet për mes këtë nëgjizimit, insha Allah, Allahu Gjelle Gjelalu, hu na mundëson me falenderuani me të Allahu Subhanahu wa ta'ala, edhe me nështu bereqetin, edhe na me falenderuar, Allahu Gjelle Gjelalu, pa janë da deri të desim, edhe me adhuruar, Allahu Subhanahu wa ta'ala, deri në fund të jetës tonë. Allahu në Kurani Kerim pëthër, va'abud rabbeke hatta jetjekel, jekin, dhe adhuruar zotin tanë të deri në vdekje. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلي اللهم على سيدنا ونبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته